A ki edhe nej? U, hajde këto pyetjet e tuja, po, hajde këto pyetjet e tuja. Tash është momenti... Momenti, për qa? Se pi vjen keq Santi, ti kena të pyetje pak kështu... Sa si janë numre? Po. Okej. Kur e ke dhënë puthjen e parë? Kjo e harron mbrëmë të që më ka dhënë mu? Prit, Kush bo këtë pyetje? Kush? Kush i ka bo? Po. Produksioni. Kush? Producentja e kena... Sështë E, vish më si ka zë, si ka zune, qa ja? Okej, okej, në rast se që diçka... Që diçka me ty kom po. Po. Boj shaka. Cila është shuma ma e madhe që ke marrë najherë pagesa ma e madhe në OnlyFans? Po, une nuk me pëlqen për fol për jeta ime familjare, jeta ime, për jeta ime profesionale, jo shumë. Private. Që se jeni interesuar për superficial, po, nuk me pëlqen sakt, a kuptove? është, nuk do kesh elegant, a kuptove? Me e tregu çmimin. In general, In general, me fol informacion për sakte, sisteme. jo çmimi. U kry. Gjyra sakte, nuk me pëlqen fare. S'ka nevoj për to make myself, I do this, se nuk jam katunare konviktore. Unë jam Bia Khalifa, unë s'ka nevoj për... Unë s'ka nevoj. Kush është e afër me mu e di fort mirë, unë jam pirnonin. A kuptove? Unë jam pirnonin. Po dhe Unë po jetoj top. Na, të e marrë parasysh që je pirnone, dashtë me ditë për shembull. Vetëm fakti se kur unë boj shopping, unë nuk shikoj the price, kuptove, po nuk me pëlqen me sak, me A për sak. parfim, për parfima kishe qef pak me tregu? Po, sepse unë e mendoj edhe ti, të pëlqen edhe ti do. Shumë e mirë, po unë se kisha Po, ble kur një bravo. euro. Pasha zotë Po nuk shumë. ishte për jetën, Shumë se se një nuk une. ishte për jetën E tim një tjetër. profesionale, a kuptove? Nuk ishte për jetën tim profesionale, isha vetëm një detail. Edhe E kaq. vërtet. Bia, Shumë mirë. se Hajde. kom këtu. A është e vërtet që ki bo seks në Big Brother? Jo, jo seks. S'ki bo seks në Big Dashuri. Brother. Dashuri. Dashuri. La, pse Po, bëj pse? këtë fjale, se nuk me pëlqen seks, seks, unë nuk jam për seks, seks. Dashuri. Je për dashuri. Ai, po, jo, dashuri. Mas 40 Unë boj diçka, kur unë boj Mas diçka, 40 vjetë ko me ndryshu edhe ne, do me thonë Me- qëto, kur mo na i me femrës nuk do ma dashje, bëjmë a seks. kuptove? Hajde të Jo, bëjmë dash, tan, qojmë tan, tan. dashuri. Do më thonë it's true. Po, është e vërtet, I will never say jo. Jo, Se me mërë, mshef, burse, mëre, po. S'ka gja, I do what I want. I felt in këtë moment, unë ndjen to do this, okay. I mean, it's not my fault if was not çfarë unë mendova, po s'ka gja. Ej, ama s'ka dalë s'ka dalë në kamera jo, apo? Se ka po kërkush, a? Ka dalë në kamera? Unë se kum po. Unë. Se di, jo, mendoj se jo, Ja, se jo. s'ka, jo, po e kishin pa njerëz, as edhe kishin qitë se Jo. natën në Rjorgan, a ka ndodhur dikun tjetër, a te dhoma fjetjes. Po, jo, mër buri ndoma, s'ka, unë, I don't need to hide. S'ka nevoj për fute në... Shef dikun, Po, ndodh, që jo, aty në mër rregull, po, burr. de. Jo, mër Edhe burr. thësha po isi Po vjetë, qa? jo, jo se kena To hide, për qa? Për qa? Kum dasht me ardhë në Big Brother unë. Hmm? Kur je hiti, kum dasht me ardhë në Big Brother. Jo, në që se unë dale tjetër edicion, po se di. A, nëse- Ti drona për mu, nuk më intereson fare. Roberto, Dron. A dron me quna? dron, po. U shpitje mure këcej si kulqedër. Me parashut Me vjen. parashut. Po, sepse unë që shikoj dronën nga ti, unë e fitoj. A kuptove? Unë e fitoj. Po, Veç foto lumturi. ti. Ama jo dikun, qëtu ka Shqipëria, ka dikun, apo? Shqipëria. Se me se shkon në ma Rumania, mirë në Itali, Shqipëria. dikun unë e A, dronin. Jo, se s'ka flajmadin në Rumani. S'ka. S'ka Big Brother Jo. Rumania? Ku që kish ndodhë Rumani? Nuk ka. Me bo mu. E atje në Itali, Grande Fratello, a ishe shku? Grande Fratello. Jo, si... Jo, Si shë shku? jo. Okej. Jo, se edhe ata janë pak ma shumë with rules, me political. Po dhe është pak ma Okej. ndryshe se të na edhe këtë. Edhe një pyetje që është qëtu, e majtë armenën e pak ma herët. Ajt. Po thu që ti lidhje s'ki qefa në këne, s'do më martua në këne, a ke pas lidhje edhe ma herët edhe cila është ajo lidhje edhe sa ka zgjatë? Në një prej lidhjeve tuja. Përsërit in English, because I didn't understand. Po, a ke pas nej relationship që ka qenë pak ma special, ma e veçantë në jetën tone, sa ka zgjatë që ajo? How long? Që unë për shembull me thonë e kum pas një lidhje edhe ka zgjat një vjet edhe u konë shumë e mirë. Po ka dhe do lidhje që janë konë ka 2-3 muaj, a din? Edhe ato janë konë të mira, po që kjo konë ma e gjata në... Jo, është e vërtet se... After my divorce. Një vjet ka qenë një lidhje që ato pe veçaj. Që unë po shkoj tash ju falë nëse unë e kryva. Jo, prit se unë e mendoj se unë kur jam në lidhje, jam shumë intense, a kuptove, unë nuk jam, nuk ri me dikush në që se nuk me pëlqen, a kuptove. Edhe krejtë ishte një eksperiencë e bukur, edhe këtë 2-3 muj, edhe longer. Edhe ma longer, këtë qenë eksperiencë të mira. Po. Do me thonë, ke pas edhe ma gjata, apo? Ma shumë se 2-3 muj, pas ke pas gjatë jetës tone. E kuptum. Një, vetëm një. S'po do me kallzu, ma dresh nuk ka. A, një dhe, se këto janë personale, private. Zën me kallzu.